Baroi, bobe. Ai negjit mirat. Takzosh, po t'jam dhe këtë kremi. Baj e pastër dhe lueje 3 herë në ditë. Tatuazhi në jo bukën. Ha, më pafsh. Si e? Mirë, si ka të? Bëni tatuazhe këtu? Po këtu vetëm tatuazhe bëjmë, qatë bëjmë tjetër. Hajde ullu, më thuaj, ku jenë shumë jetet e rejat, të dvjetrat, të spiranca, të ania, do noj dilë në kërthiz, qatë do? Ore, unë duat bëjmë rjetë dashë vërstime këtu. U, përëndije madhe, ore, më të gjosi, po të flasi vlaj vlaj. Mos bëj gjëra që do bësh pishmend. Ndahesh nesër pas nesër, tatuazhit ngelet. Po nuk bën pishmend unë, da kam 3 muaj që jam i lidhur me të, edhe dua ta marr prënuse. Ora mazi, po e shoh krahun tënd si ta kisha krahun tim o bërideu tani. Mos bëj gjëra që do pendohesh. Mos. Nuk pendohem unë, më shkoj këtu emrin e tiki. Perëndije madhe, ku pendohesh ti me këtë që ke bër? Hajde, hajde ta bëj unë. Si e ka emrin zonja? Sara. Me h në fund. Jo, Sara. Baroj, po qke që qa në buri dhe u tani, ka shumë dhëmbi? E dua shumë. Po të shumë, më. Hajde, qo, mirë, bo, qo, hajde, ikme pa pjesën atje, edhe, lyë me krem. Rëvla. Mirë pafshë, mos hajde më mundësishtë. Jo. Ik. Vlaj. E vlaj. Qa bërë, mirë, si ke qenë? Mirë, si e, si të vend tatuazhet, he? Ore, gjam fare, disa po më pëlqejnë, janë shumë të bukura, vetëm, tani që po ecja unë, ndalon një grup turistash kinez, u mekën fare edhe, po qeshnin të gjithë. Po qeshnin me tatuazhin tënde? Po, por nuk e di, që do me thënë kjo, qa kuptimi ka? Ku dy në asur zdi kinez jo dhe ati vete zjo dhe tani. Po mua më thjesht më pëlqeu, e pash më duke bukur, e thasht ta bëja, po ma përkthen do të, ha? Pa, ajtë shofim në Google Translate, ku dy se unë se ngas do të, ha? Dale. Kari mësuses. Qa kari? Jore është përkëthimi. Talishti? Këshu dhe me themë. Mësuse në ke këtej, kari në ke këtja. Po në mësuse kam plakën edhe. Qa të bëjo në dhe tani vete zjodhe tatuazhin? Pastaj, qua jesi kur e ke bërë për plakën si dedikim? Jore se mbajon, se mbaj do të këtejon, hajt ma bëjt diqka avur. Hajt, ta regulojon. Si do e bësh? Ta bëjmë të mësusit. Okay. Ka më shumë sens. Më shumë sens. Se mësusi ka, mësusi as ka. Hajt, shtriu.